Naulqinu bë promovimi i dy romaneve të autorit të Mark Luzzonaj, Fshati i Heshtjes dhe Ligji i Maskave, i organizuan nga Shai Art Club, kurse për libret në fjalë folën Dr. Argzon Sulejmani dhe poeti Hajreddin Kovaçi. Romani Fshati i Heshtjes, sipas vlerësimit të Dr. Argzon Sulejmanit, është fshati i mendjes ose i çmendjes, nuk është një fshat idiot dhe autori ka durim të shpjegoj faqe me faqe një gjë të tillë. Në Fshatin e Heshtjes, autori ka goditur në bosht heshtjen e pa arsyeshme dhe të pa arsyeshmen që nuk hesht, vlerësoi Sulejmani. Fshati i Heshtjes në fakt për gjithçka bëhet e ditur përmes rrëfimit është fshati i Buçitjes. Qëllimshëm, autori ka bërë këtë trazim, si për të dashur sheshazi ta bëjë të qartë bipolaritetin e njeriu të këtij fshati. Secili lexues pikë së pari, fshati do t'i asociojë me ndonjë banim shqiptar, kurse lexuesi të huaj do t'i kujtojë Ballkanin si tërsi konvergjencës të realiteteve empirike. Bujtines ku studiusi i huaj trashëgimis kulturore do të stacionohes, autori ka vënë emrin tradita, si për na bërë të qartë se njeriu i atyshëm është vënë në funksion të një kuazi tradite që vetë ka shpallur të shenjtë. Në bujtinin e cekur, për hir të zakonit, nikoqiria Berta shërben me çaj të nxehtë, por edhe me çaste të nxehta. Njeriu i fshatit, i cili ka kaluar nëpër një proces të sert tradifikimi, ka prodhuar personazhe që kanë humbur çdo lidhje reale me të kaluarën dhe mohojnë çdo lidhje me të sotmen, po në emër të traditës. Bipolariteti është pasoj kanunore në vendin ku thuaj se secili është kanun me vete. Kështu tema mbi patriotizmin në kafene, në një ditë me diell, çon në vrasjen e një bashkëfratari. Dëshmitarët real zhduken me të mërritur një siti policor. Rasti do të procedohej si që do tradita, jo si që një ligji. Polarizimi i radhës vjet re tek standardet e dyfishta të njeriu të fshatit, ndaj të tive dhe ndaj të huajve. Fshati i Heshtjes është një makth për njeriu në vetë, kurse një përrall interesante për mysafirin. Ai është vendi ku siguria dhe liria relativizohet për vendasit, kurse prek zenitin për secilin turist apo studiues të huaj. Fshati i Heshtjes është një vend tmerrsisht i vështirë për të jetuar, kurse tmerrsisht interesant për të vizituar. Kurse poeti Hajreddin Kovaçi, duke e vlerësuar punën e autorit të ri dhe duke i shprehur mirëseardhjen një shkrimtari të mirëfillt, i cili shton numrin e krijuesve shqiptar në Maltëzi, ai për romanin Ligji i Maskave tha se është një realitet ku në një fshat ose qytet çdo gjë paraqitet përmes vrimës së maskave. Përderisa te fshati i Heshtjes, ku jetojnë të çmendurit, një fshat me shumë mistere e histori të çuditshme, Ligji i Maskave, te Ligji i Maskave, autori paraqet një realitet tjetër të një fshati apo qytete ku çdo gjë shikohet përmes vrimës së maskave. Romani Ligji i Maskave është ndarë në 15 kapituj, njëri më interesant se tjetri. Autori ka kujdes në shtresat e tekstit letrar, shkruan me një gjuhë të pastër dhe të kuptueshme për të gjithë. Nuk ka rëndësi nëse ngjarja është reale apo imaginare. Më rëndësi është shtjellimi artistik e letrar i sujeut të veprës. Maska kemi edhe sot, ndoshta edhe më shumë se asnjëherë. Këtu tek ne, atje ku jeton autori, gjithandej, por që mungon guximi të bëjmë me gishtë. Të gjithë dëshirojmë që maskat të bien, por kur, se di. Është e pamundur që gjithmonë të jetojmë në pushtetin e maskave, e pafalshme që si godasim e si luftojmë, dhe nëse kjo nuk ndodh, atëherë bëhemi bashkëfajtor dhe do të mbesim në ligjin e maskave për gjithmonë. Nuk duhet të jetë krejt rastësi nëse autori në roman thotë se në pushtet po vinë ignorantët, se vendi është peng i ligjeve të këshillit dhe përsëri njëjti autor në ditët e sodit shkruan artikullin Malësia në mshirën e fatit dhe ignorancës. Personazhi qendror në këtë roman, Aleksandri, një njeri i shkolluar me perspektivë, vjen në situatë që të ketë nevojë për psikolog, sepse si bën dot ball presioneve të atit nënës shoqërisë. Ati i duhet të mbante mask, të flitste ndryshe nga se mendonte dhe të vepronte në kundërshtim me parimet e veta. Citoj, duhet të bësh si që të thonë të tjerët, të çmosh vlerat e burrërisë dhe të mos thuash atë që mendon. Duhet vetëm të thuash gjëra të bukura dhe të mira, ti lavdërosh, ndryshe do të bësh armiq.
kudo. Ky është mentaliteti i njerëzve që jetojnë këtu. Ishte këshilla e teatrit, faqa 15. Pra, nëse flet vërtetën, do të kryosh armiq. Nuk do të kesh perspektivë të armët mirë, do të shikoj me sy të keqë. Do të menjanojnë dhe të të bëjnë me gisht nga ti. Ja, ky është ai që do t'i di të gjitha. Ky deshka të në mësoj, të ndryshoj për dëshmërinë. Të bie ligjet reja dhe të në prish rehatin. Ja pra, ky, maskojën e edhe këte të bëhet elaj njërin nga ne. Kë bënd të çmend dhe Aleksandrin, sepse nuk mund të ishte vetvetja, e mundon të shumë të bëhi pjestar një organizate sekrete, cila meri me përhapjen e informatave të reme, që shtrembron të fakte, që përullin njërë të caktuar, etjere tjere. Po, a nuk kanë gjaj shmëri realiteti i sotëm me ngjarjen në roman? A mendoni se mund të gjeni me shumë personazhe si Aleksandri sot? Pse? Atë paket janë ata që nuk guxojnë të flasin atë që mendojnë? Që mohojnë vetën, identitetin, që duhet të kasin edhe kur se kuptojnë se çka është thënë, vetëm për të bërë shefin të parve, që gjithë kohën janë me maska të vërteta, ata vesh njëherë në jetë vendosin maskë të rene. Pra, a nuk është brumë për një roman të ri, realiteti i sotëm në ulqin e malësi? Në fund, Aleksandri fillon të dorëzohet, mendon të largohet, sepse mendon që është pa kuptim tjeta këtu, por fjalet e teatit në fund të romanit ndryshojnë çdo plan. Citoj, po ta them troç se unë nuk dua që ti të largohesh, sepse ashtu realizon planin e atyre që shemben sheshin, shemben shtëpin, shemben endrat e njerëzve të lirë. Por duhet që ndrosh këtu, të bësh i fort dhe të vazhdosh aty ku a kanë lënë ata që lanë atë baule që ke sot ti, pra të paret. Lufto aty ku je, ma ata çka ke, por asnjëherë mos ik nga fushbeteja jote, sepse vetëm në terren e njeh mesmiri dhe vetëm aty mund të dalesh fitimtar. Maska dhe vetëm maska. Të gjithë me maska, e masken i aven edhe një të vdekuri që kur për sjalli nuk ishte vendosur maskë. Heret avon, maskat duhet të bien për gjithmonë. Autori falenderoi të gjithë të pranishmit dhe tha se për këta libra ka punuar shumë, për njërin libër 6 vite, kurse për tjetrin 2 vite, duke i shpjeguar edhe vështirësit me të cilat është ballafaquar deri në publikim. Ai tha se dëshira e tij ishte të thoshte mendimet pa maska, duke e pasur parasysh realitetin në të cilin jetojmë. Ka kohë që janë botuar këta libra dhe së fundi besoj se promovimi i fundit i tyre është këtu në Ulqin, ku ndoshta do duhet të isha në fillim. E tha edhe para folësi se kam ba promovimet edhe në Prishtinë, edhe në Tiranë, edhe në Lezhë, edhe në Shkodër, ku bashkë me Dimitrovin, me përkrahin e tij dhe shumë kolegëve në Shkodër, kemi të skam për kam. Edhe jam shumë i kënaqur që sonde komunikojmë për mes librit, për mes kulturët, edhe shpresoj se nuk dhe tjetë vetëm një ndërkomunikimet e ralla, por këto komunikimet tona dhe prej momenti që jem ba komunë, dhe pse i thëm Ismetit vazhdimisht, na mungon një Ismet atje, ja kam thënë edhe Mrambile, na mungon një Ismet, një art klub, cilin e falenderoj në njërë tjash zakonshme, gjithashtu dhe bibliotekën e cila na ka mirë pritë sonde. Unë jam këtu vetëm për të falenderua gjithë ata që më kanë përkra. Librat janë si fëmija, nuk jam i pari që i krahasoj, ata kanë dalin jetë, ata tashmo janë të ju, të gjithë lexuesit, s'ka lexues të keqë, asni,
edhe vlerësuesi më i mirë i librit është lexuesi. Ju falenderoj përzemërsisht, me këta dy libra bashkë kam punuar 8 vjet, me fshatin e Heshtjes 6, kurse me ligjin e maskave 2. Në fillim e kam pas shumë shtirme, kam dalë me poezi, siç tha edhe Ismeti, dhe te poezia, pas që ka dalë libri, e kam lënë si ai fëmia kur rrëzohet në fillim dhe fillon me ecë, nuk ka asnjë gjë të keqe. Se cili person i cili rrëzohet e në jetë edhe ka guxim me u çua, me u ngrit, aty e ka forcën, aty e zgjen esencën e jetës. Nëse do njeriu mos më rrëzua, atëra e mos me muj mos me fillo me ecë aspak. Te ligji i maskave ja kam bërë qefin vetit ma shumë. E kam marrët mendim që ndoshta nuk guxohet me shfaq, edhe e kam qitë pa maskë.